E pagzuar me titullin pra paskenat e fatit, shfaqja që ka si protagonist Herion Mustafarajn do të ngjitet në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu ditën e shtunë dhe të diel. Një komedi muzikore që sjell risi duke i kaluar kufit e teatrit klasik. Autori pjesës dhe njëherësh aktori Mustafaraj nënvizon se vepra përcjell më shumë se një mesazh. Gjatë shfaqjes nuhatën edhe mbase e kuptohen më shumë se një mesazh kryesor, sepse çdo temë sociale për cilën karakteri flet, shtron një problematik të vetë që disi zgjidhet në mënyrë komike gjatë këtij monologu apo me një këngë parodike në fund që mbaron. Kurse mesazhi më i rëndësishëm që mendoj unë si autor i shfaqjes është nuk ekziston një dështak që provon. Pra, çdo kush që provon nuk mund ta quash kur dështak. Në çdo performancë gjejt gjëra të reja që shkrihen me performancën, pasi si sta spektatori është pjesë e shfaqjes, ngadalë ingranohet në shfaqjen time dhe ket papritura nga vetë spektatori. Dhe unë i përgjigjem atyre që si thua që kalon masën e një teatri klasik. Për producentin e shfaqjes Skënder Jaçe, pra paskenat e fatit, është një format i ri amerikan që nuk ishte si të mungonte për Ardash si Dursak. Natyrisht është një turn i bukur që ka nisur një bashkëvizitim nëpër qytetet e Shqipërisë dhe nuk kishte se si të lihesh Dursi, metropoli i dytë i Shqipërisë, pa prekur në këtë show në një format të ri amerikan që aktori ynë simpatik e bie para publikut shqiptar. Pas zbuluar surprizat e shfaqjes, protagonisti Mustafaraj e cilëson veprën si një komedi argëtuese muzikore. Via melodike është bazuar në pjesë të njohura, por do të interpretohet live në skenë. Për dëshamirësit e artit në qytetin bregdetar, Rioni zgjedh një zhdërvjellore artistike për t'i ftuar që të ndjekin këtë komedi, e cila do të ngjitet në skenë gjatë kësaj të shtunë dhe të diele. Hap çantën, nxirr kuletën, mbyll çantën, hap kuletën, fut biletën, mbyll kuletën, hap çantën, fut kuletën, mbyll çantën. Dhe hajde në teatër. Të shtunë diel. Një shfaqje për çdo brez që prej duart trokitjet e publikut dursak këtë fundjavë në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu.